Studio Ligjore Tivari ka festuar 10 vjetorin e krijimit mes bashkëpunëtorësh dhe miq në një ditë të rëndësishme kombëtare, siç është ajo e drejtësisë. Standardet europiane janë kryefjala e saj në shërbim të kujdo, nga individi më i thjeshtë deri tek kompanitë, institucionet dhe entet kombëtare dhe ndërkombëtare. Avokati Ilir Tivari tregon se kjo studio operon aktualisht në 4 zyra në Shqipëri, dy nga të cilat ligjore dhe dy të tjerat One Stop Office, që merren me përkthime dokumentacioni dhe aplikime. Në bashkëpunim të vazhdueshëm me studio në Kosovë, Europë apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sot festojmë 10 vjetorin e themelimit të studios tonë. Aktualisht kemi 4 zyra në Shqipëri, 2 studio ligjore dhe 2 zyra One Stop Office, ku në këto zyrat One Stop Office merrem më shumë me përkthime dokumentacioni, aplikime e tjera. Jemi munduar që shërbimet që ne ofrojmë të kenë standarde evropiane, duke i shërbyer nga individi më i thjeshtë deri te kompanitë, institucionet, entet kombëtare dhe ndërkombëtare. Aktualisht kemi bashkëpunëtorë nga Shqipëria, nga Europa, në Amerikë, që merrem shumë me çështjet e spulseve, zonën Schengen, çështjet e emigracionit, deportimeve, si dhe për çështje familjare, divorce, zgjidhje martese e tjera. Kemi shumë bashkëpunime edhe me kompanitë huaja që vinë në Shqipëri, operojnë në Shqipëri, dhe klientë të ndryshëm nga vendet të ndryshme evropiane. Një rrugëtim i suksesshëm në sloganin Qëllimet tuaja, misioni ynë. Qëllimet tona janë që të kemi një shërbim sa më korrekt me klientët tanë dhe të jemi konstant në Shqipëri dhe jashtë saj. Slogani jonë është qëllimet tuaja, misioni ynë. Kështu që me këtë slogan ne vazhdojmë të ecim përpara dhe shpresojmë në të ardhmen të hapim dhe zyra tjera në gjithë Shqipërinë, dhe pse jo dhe jashtë shtetit. Shërbimi korrekt dhe vijimësia e kanë qëndruar studion ligjore Tivari në një destinacion për kudo që kërkon besueshmëri dhe cilësi. Profesionalizmi është cilësi i suksesit për studion ligjore Tivari, e cila që nga krijimi i saj është rritur duke u bërë një emër i rëndësishëm jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë saj.